Një aksident ka ndodhur në vendin e njohur si Zogu i Zi në qytetin e Firit. Mësohet se një automjet tip Mercedes-Benz ka përplasur një këmbësore e cila ishte duke kaluar nga njëra anë e rrugës në tjetrën. Pas përplasjes, drejtuesi i automjetit ka ndaluar pranë vendit të ngjarjes, ndërsa është njoftuar edhe spitali i Firit. Bluzat e bardha i kanë dhënë ndihmën e shpejtë të aksidenturës, ndërsa më pas është shoqëruar në mjediset e spitalit, por ndodhet në kushte jashtë rrezikut për jetën. Pranë vendit të ngjarjes kanë mbërritur edhe uniformat blu, të cilat kanë disiplinuar trafikun dhe punojnë për gjetjen e shkaktarëve të aksidentit. Në informacionin e saj, policia bën të ditur se rreth orës 13:30 në vendin e quajtur Zogu i Zi Fier, automjeti Benz me drejtues shtetasin FR35 vjeç banues në Vlosh të Fierit, ka aksidentuar shtetasen MG61 vjeçe e cila ndodhet në spital nën kujdesin e mjekve. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të aksidentit.